Ti pse po është për që çak, je shumë mirë në lojë, je nga më të mirë, nuk e di. Ti do të duke lojë tani që si je. Qa që përplasë me këta, të vinë që të shavi Kristi, të bëj kështu nga këto, Jo, ti. jo. Po ndikon me një orë që të bëri di, u. Shumë mirë jemi. Po për zotin e madh, po jemi ti apo jo? Po jo, do bësh gabim më të madh për zotin, je shumë mirë. Po ta them, pa, nuk duhet të me pa zhut të ikme, po jo, nuk, për zotin e madh nuk e kuptoj. Ma beso që do bësh gabim fatal, do bësh pishman. No. Mendoje, nuk e di, po që të sakrificë të bish. Ditë e para në të 20 ditë i oqe, me e preferuar, je, çfarë ti, ata të gjanë ti, e, më vjen e mua, po ti më thot mua, e, çfarë po bën ti, e më ti, ja këta po bëjnë. Shiko lojën tënde, ti je shkëlqyer, o bir. Të dominoj femra këtu, ti je një nga, na ishim 4 meshkuj dhe një femër, ti ishe, e me preferuar. Çfarë ke tash? Je të merë gabim. Për shpirtin e po dhe të merë gabim. Pa në qoftë se si ishe preferuar, ose ke dalë në nominim, ose ti je, ty të do publiku. Nuk e di. E, ti një para të bësh, vlla, një të shkundesh këtu, aty, kaq është endja. Ti je Miss Kosova, birin ens. Kaq, edhe ata kanë për ëndër ta shikojnë, domethënë rinë e ndjekin, u, është briki ose është briki. Ti i ke mend të. Po për zotin. E marr trurin, unë e ik jashtë. Edhe, op, kur ngrihesh ti që ikën rrëlesht, kamera aty, në kanalin 1. Është briki, ngrihesh ti ikën, po, na iku briki. Edhe të shkën, po për zotin, se unë e kam fiksin për kokën tënde. Për zotin ashtu është, e ikën lart, jashtë.